i Peqinit. Besoj duhet kesh ti njerëz që mbron edhe që vuajnë dënimet aty. Është burg i forti, i sigurisë lart. Absolutisht po. Nuk është se ndryshon protokolli nga burgu i Beqinit dhe burgjet e tjera në Shqipëri. Po ju avokatët duhet i dini dhe me dhe më paka shumë natyrën e burgjeve. Shkak dinamikës punës që kam dhe takimeve që duhet bëjmë me palet që kam proceset gjysore, e frekuentoj regullisht burgun e Peqinit. Ka kontrole shumë korrekte dhe të repta, le të themi, përsa i përket hyrjes në ambientet e IEVP-s. Ka tre filtra. Shfiltri parë, skaneri. Shfiltri dytë, detektori i madh. Është dhe filtri i tretë, kontrolli fizik, i cili mbasi bëhet fizikisht aneduar nga anët e oficerve, në prezencë të dy oficerve, normalisht është dhe detektori i vogël i cili kalon për gjëra të cilat ndoshta dora e njeriu nuk arrin dot që ti dalloj apo që ti konstatoj. Të njëjtin protokoll, ashtu si avokatët, ashtu si oficerët e policisë gjyqësore familjarët, e kanë edhe personeli i cili hyn dhe del nga në IEVP. Kështu që përsa i përket protokollit dhe masave të sigurisë, në vlerësimin tim gjithmonë, se unë nuk mund të bëj dot ekspertin, unë avokat jam. Po jo, në këndvështrimin tënd që je vizitor i rregullt. Në vlerësimin tim, protokolli zbatohet në mënyrë korrekte edhe për te korrektësisë. Përsa i përket faktit se si apo ka ndodhur ngjarja dhe si është ka hyrë arma në këtë institucion sigurisë lartë në ambientet e IEVP-s, unë e them në vlerësimin tim që nuk ka përfshirje të asnjë personi i cili është i punësuar apo ushtron shërbim në këtë IEVP. Për çfarë arsye? I gjithë ky proces që thash, përsa i përket tre filtrave të kontrollit, është i survejuar me kamera dhe është e pamundur praktikisht që të kalosh detektorin apo skanerin apo kontrollin fizik i pavëzhguar dhe nga kamerat, dhe në qo se do të ketë një shkelje të kësaj natyre, ajo mund të konstatohet letësisht nga ana e personelit i cili kontrolon kamerat. Po e kanë marë parasysh se... Kështu që unë mendoj që janë faktor të jashtëm të cilët kanë ndikuar në futjen e armës në IEVP. Të thot faktor të jashtëm? Nuk ka ardhur nga personeli, pra nuk është futur në përmjet regjimit kontrolit. Nuk ka pas bashkëpunim, thua. Nuk është futur në përmjet regjimit kontrolit. Në vlerësimin tim, është futur ndryshe. Oke, mirë, rinë dhe roli avokatit, se dhe me dhe roli prokurorit mund të marim të gjithë shumë kolaj dhe mund të ketë pista nga më të ndryshmet. Eni, është burgu i Peqinit më i vështiri? Në që kuptim? Në kuptimin e kushteve të sigurisë edhe masave të sigurisë, apo paka shumë si kjo që tha Rumano që niveli i sigurisë është paka shumë në burgjet e sigurisë lartit njëtit protokollit. Kam përshtypjen që nga burgjet e tjera të klasifikuara si sigurisë lartë, burgu i Peqinit ka një nivel më të lartë, apo ka një vëmendje dhe duhet ketë.